Përshëndetje nxënës të klasave të treta. Përsëri po takohemi së bashku në lëndën Shoqëria dhe Mjedisi. Sot së bashku zhvillojmë njësinë e re mësimore, e cila titullohet Të drejtat e mia në klasë dhe shkollë. Edhe sot me ju, mësuesja Merita Dervishaj. Shohim së bashku një fotografi. Nxënës së bashku me mësuesën e tyre. Ashtu si që kemi thënë, të gjithë fëmijet kanë të drejtë të shkojnë në shkollë. Kjo është një drejtë themelore që duhet të gëzojnë të gjithë fëmijet e botës. Por, ata kanë edhe përgjegjësi të mësojnë dhe të kryejnë detyrat shkollore me kohë. Pra, e drejtë themelore e të gjithë fëmijeve të botës është e drejta e tyre për të shkuar në shkollë. Në klasë, se cili shpreh mendimin e vetë. Pra, të gjithë fëmijët kanë të drejtë të shprehin opinionin e tyre. Nga ana tjetër, kanë përgjegjësinë që t'i lejojnë të tjerët të thonë mendimin e tyre dhe t'i respektojnë ndjenjat e tyre. Gjithashtu, duhet të gjejnë mënyrën e duhur për t'u shprehur. Pra, të gjithë kanë të drejtë të shprehin mendimin e tyre. Mos respektimi mendimeve të një personi tjetër quhet diskriminim. Shpesh diskriminimi ndodh nga që një njeri apo një grup njerëzish është ndryshe nga të tjerët. Të gjithë kemi të drejtë të mendojmë lirisht. Të gjithë kemi të drejtë të jemi ashtu si që jemi, apo si që duam të jemi, në shkollë, shoqëri dhe kudo. Pra, të gjithë kemi të drejtë të mendojmë lirisht dhe të jemi ashtu si që dëshirojmë. Veprimtaria kryesore e fëmijëve është loja. Loja është një nga të drejtat kryesore të fëmijëve. Nëpërmjet lojës, fëmijët mësojnë, argëtohen dhe bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Edhe në shkollë luajmë. Pra, nga kjo rrjedh e drejta, që kemi të drejtë për lojën. Fëmijët kanë nevojë për aktivitete shkollore dhe jashtë shkollore. Pra, se cili nga ju mund të thotë, kam të drejtë të jem pjesë e aktiviteteve që zhvillohen në klasë dhe shkollë. Nxënësit në klasë dhe shkollë gëzojnë të drejta, por ata kanë edhe shumë përgjegjësi. Kështu, se cili nxënës duhet të respektohet, të dëgjohet, të marrë pjesë në aktivitete shkollore dhe të zhvilloj veprimtari të ndryshme. Të drejtat e fëmijëve janë të rëndësishme, pasi çdo fëmijë duhet të rritet i shëndetshëm dhe i sigurt. Nxënës së dashur, në tabelën e mëposhtme, shënoni disa të drejta dhe përgjegjësi që i shoqërojnë ato, sipas shembullit të dhënë. Për shembull, të drejtat e mia, e drejta për të shprehur mendimin, e shoqëruar nga përgjegjësia, për të mos lënduar ndjenjat e të tjerëve, kur e themi atë që mendojmë. Duke ju dëshiruar punë të mbarë në realizimin e aktivitetit, ju falenderojmë të gjithëve për vëmendje. Miru pafshim.